Ministria e Mbrojtjes e Britanisë së Madhe ka publikuar të dhënat e saj më të fundit mbi situatën në Ukrainë. Si pasaj, trupat ruse po përpiqen të rrethojnë forcat ukrainase në lindje dhe po tentojnë të avancojnë në Kharkiv dhe Mariupol. Si pas inteligjencës britanike, ushtarët rus po përparojnë përmes Krimes të kontroluar nga Rusia. Qëllimi i tyre është të marrin qytetin e Odesës, porti më i madh i vendit dhe qyteti i tretë më i madh. Por britanikët raportojnë se megjithatë, Rusia përpiqet të përparojë, ajo po përballet me humbje të mëdha për shkak të forcës së rezistencës ukrainase. Një raport i tillë vjen në ditën e 18, prej që ukrainasit po vazhdojnë të përballen me agresionin rus, dhe që nga dita e parë atje ka pasur zhvillime të shumta që nga dëmet e mëdha materiale, po ashtu edhe humbje të jetëve të njerëzve. Por kjo nuk ka ulur moralin e tyre, përkundrazi, e përveç moralit, ata kanë parë një mbështetje të jashtëzakonshme nga e gjithë bota. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.